Gazët dhe lëngjet në qetësi. Është ky kapitulli i dytë me të cilin po fillojmë. Forca e shtypjes, njësia e parë mësimore e këtij kapitulli. Le të supozojmë se kemi marrë dy cilindra të cilët kanë vëllim të njëjtë, por janë nga lëndë të ndryshme. Njëri është nga druri, kurse tjetëri është nga hekuri. Do të supozojmë gjithashtu se këta dy cilindra i lëshojmë në një enë në të cilën kemi vendosë erër. Dhe cilindrin nga druri shohim se më pak është zhytë në erër, ndërkaq cilindri nga hekuri është vendosë apo është zhytë në erër më shumë. Që do të thotë se këta dy cilindra zhyten në rër në thellësit ndryshme. Po shtrohet tash pyetja, pse cilindri nga hekuri është zhyt më shumë në rër se sa nga druri? Duke ditë peshën e tyre dy cilindrave, dim se hekuri ka peshë më të madhe, prandaj ai do të zhytet më shumë në rër se sa cilindri nga druri. Këta dy cilindra kanë forcë me të cilën kanë vepru mbi rër, prandaj rërës i kanë shkaktu një shtypje të cilën ne do të sqarojmë përmes shembujve në vijim. Le të supozojmë tani se kemi një sipërfaqe në të cilën sipërfaqe vepron forca pingull mbi të, dhe nga ky shembull mësojmë se forca e shtypjes që ushtrojnë trupat mbi një sipërfaqe është e barabartë me forcën e rëndesës apo peshës së tyre. Kështu që forca është e barabart me peshën. Këta shembuj dhe shembuj të tjerë nga silin deri të përfundimi se forca F që vepron pingol në njësin e si përfaqës së trupit quhet forcë e shtypjes, e cila simbolikisht shënohet me shkronjën e vogël P. Dhe në bazë të këtyre shembujve po vërejmë se shtypja si madhësi fizike varet nga forca dhe nga sipërfaqja. Por në çfarë raportesh qëndron shtypja me forcën dhe në çfarë raporti qëndron shtypja me sipërfaqen, do të mësojmë më detajisht në shembujt të cilët do t'i marrim në një sinë tjetër mësimore. Shtypja është një madhësi fizike e cila simbolikisht shënohet me shkronjën e vogël të shtypit P. Shtypjen mund ta quajmë edhe presion. Në këtë figurë shohim të rinj të cilët lëvizin në përborë. Le të supozojmë se njërin nga ta është në ski, kurse tjetëri është në këpuc, dhe të dy këta bëjnë shtypje mbi sipërfaqen e borës, por ai që ka ski i bën më pak shtypje borës, derisa tjetëri i cili është në këpuc i bën më shumë shtypje borës. Dhe shtypja si madhësi fizike varet nga forca dhe nga sipërfaqja. Por kemi shembuj të tjerë të cilët tregojnë në jetën e përditshme se forca që vepron mbi një sipërfaqe shkakton shtypje. Le të kujtojmë sa na dhem këmba kur dikush na shkel, më shumë na dhem kur ai ka take, ka këpucët në take, apo kur këpucët e ti janë të rafshta. Po kur ecim në rrugë, dysheme të shtëpisë, në përkopësht e tjera, ne ushtojmë shtypje mbi sipërfaqen,
atyre, në mbisi përfaqet e tyre. Po dhe gjatë kohës sa ne shkruajmë me laps, bëjmë shtypje në si përfaqen e letores. Kur ulemi në dyshek, a i shtypet më shumë se sa kur të shtrihemi mbite. Këta shembuj dhe shumë të tjerë na tregojnë se shtypja shkaktohet nga forca dhe si përfaqja. Prandaj, ne do të përpiqemi të sqarojmë raportin e shtypjes me forcën dhe raportin e shtypjes me si përfaqen. Nga shembujt e shumët, ne mund të arrijmë deri te përfundimi se sa më vogël është shtypja, sa më e vogël është si përfaqja e shtypjes, aq më i madh është veprimi i forcës së shtypjes, por aq më e madhe është shtypja. Të njësojmë shtypjen, njësia e shtypjes. Deri tani të reguam se shtypja si mallësi fizike shënohet simbolikisht me shkronjën e vogël P dhe ajo varet nga forca dhe sipërfaqja. Në këtë figurë kemi dhënë një sipërfaqe, le të supozojmë se ajo është 1 metër katror, mbi këtë sipërfaqe po supozojmë se vepron një forcë prej 1 newtoni. Pra forca e cila vepron le të jetë 1 newton, ndërkaq sipërfaqja mbi të cilën ka vepruar ajo forcë është 1 metër katror. Në qovë se forca me të cilin veprojmë bi një trup është e madhe, atër edhe shtypja do tjetë e madhe. Por në qovë se forca mbi një trup që vepron është e vogël, atër edhe shtypja do tjetë e vogël. Dhe ky raport i shtypjes me forcen është raport i drejt. Por në cilin raport që ndron shtypja me sipërfaqen, në qovë se sipërfaqja është e madhe, atëherë shtypja është e vogël. Dhe anasjelltas, në qovë se sipërfaqja është e vogël, shtypja është e madhe. Ky raport është raport jo i drejt dhe raportin jo të drejt e shkruajmë një thypër madhësin fizike në këtë rast sipërfaqen. Pra, të rikujtojmë edhe njëherë se shtypja qëndron në raport të drejtë me forcën e në raport jetë të drejtë me sipërfaqen. Dhe nga këto dy raportet të cilat i paraqitëm, rrjedhë se shtypja është e barabartë me forcën thypër sipërfaqen. Që do të thotë se shtypja si mallësi fizike është në raport të drejtë me forcën e në raport jo të drejt me sipërfaqen. Dhe këtë formulë do të vërtetojmë me qenë se nuk dim njësi ndërkombëtare të shtypjes, atëhere atë do të gjejmë duke pjestuar njësin e forcës dhe njësin e sipërfaqes të cilat i kemi mësuar në klasën e 6. Njësia ndërkombëtare e forcës është newtoni, ndërkaq njësia ndërkombëtare e sipërfaqes është metri katror. Newton për metër katror është barazu me Pascal, kjo për nder të fizicientit Blaz Pascalit, dhe njësia ndërkombëtare e shtypjes themi është Pascali. Në qoftë se para këtyre njësive dim se është vlera numerike 1 të cilën mund të shkruajmë apo edhe jo se nën kuptohet se është, dhe këtë formulë tani do ta lexojmë kështu. Shtypja prej 1 paskale është forca prej 1 newtoni që vepran në një sipërfaqe prej 1 metri katror. Shtypja prej 1 paskale është një shtypje e vogël, kështu që lejohen të përdoren shumëfishat e paskalit. Shumëfishat e paskalit janë deka paskali që shënohet dA pa deka,
Paskal, që një dekapaskal i ka 10 paskala. Shumë fish tjetër është hektopaskali, që shënohet me h hekto dhe paskal për a, që i ka 100 paskal. Pastaj, kilopaskali k për a, që i ka 1000 paskal. Përdoret shumë fish tjetër i paskalit, gjithashtu edhe megapaskali, që shënohet me për a, që 1 megapaskal i ka 1 milion paskal, apo 10 në të gjashtën paskal. Në meteorologji përdoret edhe njësia e shtypjes e quajtur bar, dhe një bar është i barabart me 100.000 paskal. Njësia më vogël se bari është milibari. Prandaj, një bar i ka 1.000 milibar. Detyrë numerike për shtypjen. Do të marrim një detyrë numerike për shtypjen nga libri Detyra të zgjidhura nga fizika, të cilën detyrë mund ta gjeni në faqe 22, detyra 85. Shtypje i krijon forca prej 200 newtonave sipërfaqes prej 0.02 metrave katrorë. Pra, teksti i detyrës është: çfarë shtypje i krijon forca prej 200 newtonave sipërfaqes prej 0.02 metrave katrorë? Së pari, do t'i nxjerrim të dhënat nga kjo detyrë, ku shohim se është dhënë forca prej 200 newtonave, të cilën do ta shkruajmë si të dhënën e parë, dhe është dhënë sipërfaqja prej 0.02 metra katrorë. Ndërkaq, kërkohet shtypja, të cilën do ta shënojmë për barazi pikpytje. Pra, është dhënë forca 200 newton dhe si përfaqja 0.02 metra katror e kërkohet shtypja. Në fillim i kontrollojmë të dhënat, a janë të dhëna në njësitë ndërkombëtare. Është dhënë forca në newton, njësia ndërkombëtare forcës është newtoni, do të thotë forca është dhënë në njësi ndërkombëtare. Njësia ndërkombëtare sipërfaqes është metri katror, që po ashtu është dhënë në metër katror sipërfaqja. Me qenë se njësit qenë kanë dhënë në njësi ndërkombëtare, ato nuk kemi nevoj fare të kthejmë në njësi tjera, atëherë do të shkruajmë formulën e shtypjes, cila është e barabart me F thyë për S. Kjo është formula e shtypjes, të cilën mund edhe ta vërtetojmë. Njësia ndërkombëtare e shtypjes është paskali, dhe të shohim njësia ndërkombëtare e forcës është newtoni, njësia ndërkombëtare e sipërfaqes është metri katror. Newton thyë për metër katror është e barabartë me paskal, që simboli paskalit është Pa. Tani formulën do ta përdorim, shtypjen e shkruajmë të barabartë me forcën thyë për sipërfaqen, zëvendësojmë. Forca është 200 newton, shkruajmë në vend të forcës, shkruajmë vlerën e saj, që është 200 newton. Sipërfaqja 0.02 metër katror. Tani këta dy numra mund t'i pjestojmë me kalkulator, 200 thyë për 0.02 dhe të fitojmë me njëherë rezultatin, apo mundeni që numrin vjetuar për 0.02 ta shëndroni në thyës, varësisht prej asaj se si ju e keni më të lehtë. Unë po marr kalkulatorin dhe po i pjestoj numrin 200 me 0.02 dhe rezultati është 10.000. Pra këtë numrin 10.000 do të shkruajmë 200 thyë për 0.02 është 10.000. Newton për meter katëror thamë është paskal, kujem paskal, ose kjo është 10 kilo paskal. Pra,
Në qovë se në një sipërface prej 0.02 metrave katror ka vepru forca prej 200 newtonave, atëherë është shkaktu një shtypje prej 10 kilo paskalave. Të njëksohet forca e shtypjes kur mbi sipërfaqen prej 5 cm katror vepron shtypja prej 4 kilopaskalëve. Të dhënat e detyrës janë sipërfaqja 5 cm katror, ndërka që shtypja është 4 kilopaskala dhe kërkohet të njëksohet forca. Do t'i kontrollojmë të dhënat, sipërfaqja shifet së rëdhën në centimetra katror, ndërka që njësia sipërfaqës është metri katror. Shkruajmë 5, ere, centi është 0.01 metri më, katrori vlenë është si s'kime thënë edhe për 0.01 edhe për meter, shkruajmë 5, ere, 0.01 metri ere 0.01 1 meter është 0.000, 1 meter herë meter katror, barabart me këta dy numra kur që mëzohet me zveti, japi numrin 0.0005 meter katror. Presioni apo shtypja është dhënë në kilopaskal, njësia ndërkombëtare shtypjes është paskali. Shkruajmë 4 herë kilo, do të thotë 1000, dhe paskalin shkruajmë paskal. 4 herë 1000 është 4000 dhe njësia paskal. Ne dimë se shtypja paraqet thjerësin në mes të forcës dhe sipërfaqes. Këtë formulë e kemi vërtetuar, njësia ndërkombëtare e forcës është newtoni. Si ndërkombëtare e sipërfaqes është metri katror, newton për metër katror është paskal. Formula është mirë, por kjo mund të përdoret atëherë kur i jepet forca dhe sipërfaqja për të llogaritur presionin apo shtypjen. Ndërkësh ne këtu duhet të gjejmë formulën e forcës. Për të gjetur formulën e forcës na pengon sipërfaqja. Sipërfaqja pjesëson ne do të shumëzojmë. Pra, formula P barabart me thellësi për S, në të dy anët do të shumëzohet me S, herë S, herë S. Këtu shohëm se S me S mund të thjeshtohet, dhe prej këtu themi rrjedhë se forca është barabart me presionin herë sipërfaqe. Kur vërtetohet kjo formulë, njësia do të dalë newton. Prandaj do të shkruajmë. Njësia presionit apo shtypjes është paskali, njësia sipërfaqes është metri katror. Paskali mund të shndërrohet në newton thy për metër katror, ashtu si që po ato, newton thy për metër katror, newton thy për metër katror, herë metri katror, metër katror në metër katror thjeshtohet, vetët Newton që është njësia ndërkombëtare e forcës. Qenë se formula është mirë, atëherë përdorim. Presioni apo shtypja, si që pomë, ishte 4.000 pascal, dhe këtu du të ashkruim, 4.000 pascal, herë, si përfaqja, në doli që është 0.0005 metrë katëror, 0.0005 5 metra katëror. Këtu mundemi të thjeshtojmë 0 me 0, 0 me 0, 0 me 0, më kam betë 4 e 5 e 0, 0 a 2, 4 e 0, 0 a 2, 2, dhe këtu vjen presja dhëtore, paskalin mund të shkruajmë si një tanë të i për meter katëror, herë meter katëror, meter katëror me meter katëror thjeshtohet, dhe krekje është e barabart me 2 njëtona sepse 2.0 është 2. Pra, 2 njëton është dashtë dhe prej forca
në bi një superfaqe për 5 cm katror për të shkaktuar një presion prej 4 kilopaskalave. Detyra numerike për shtypjen. Forca e shtypjes prej 200 newtonove vepron mbi një sipërfaqe prej 2 cm katror. Të njëksohet shtypja. Të dhënat e detyrës janë: sipërfaqja 2 cm katror, forca 200 newton, ndërkaq kërkohet të njëksohet shtypja, e cila është në këtë rast pikpyetje. Së pari do të kontrollojmë të dhënat, a janë në njësi ndërkombëtare. Si që dimë, njësi ndërkombëtare e sipërfaqes është metri katror, këto njësi janë dhënë në centimetër katror, që centimetri katror duhet të kthehet në metra katror. Prandaj, më njëherë do të vazhdojmë. 2 centi do të thot 0.01 meter më, katrori vlen për centimeter, atëre këto duhet të shtije në klapa dhe të shkruaj katror, sepse vlen edhe për 0.01 edhe për meter katrori. Tani do të lirohemi prej klapave duke ngritur numrin në katror. 0.01 meter në katror është 0.01 meter herë 0.01 meter. Dhe pas shumëzimit do të fitojmë numrin 0.0001 meter në katror, sepse meter herë meter është meter katror. Tani do të shumëzojmë numrin 2 me 0.0001 dhe fitojmë numërin 0.0002 meter në katror. Forca njësi ndërkombëtare ka newton dhe në newton është vel. Atëherë do të shkruajmë formulën e shtypjes, e cila paraqet hersin në mes të forcës dhe sipërfaqes. Do ta vërtetojmë këtë formulë. Njësia ndërkombëtare e forcës është newtoni, njësia ndërkombëtare e sipërfaqes është metri katror. Newton mbi metër katror është Pascal. Meqense formula është mirë, atëherë do të zaventsojmë, por do të shkruajmë edhe një herë formulën, të cilën sapo e vërtetuam, shtypja barabartë e forcës aty për sipërfaqen, do të shkruajmë forcën që është 200 newtona dhe do të shkruajmë sipërfaqen që gjetëm, që është 0.0002 metra katror. Prandaj këtu kërkohet që vinë të sore të zgjasim dhe shkruajmë 0.0002 metër në katror. Këtë numër mund ta pjestojmë me anë të kalkulatorit, por mundemi edhe numërin 0.0002 ta shëndrojmë në thys. Pas pjestimit fitojmë numërin 1 milion paskal ose 1 mega paskal. Pra, kur mbi një sipërfaqe prej 2 cm katror dhe pran forca prej 200 newtonave, shkaktohet presion prej 1 megapaskali.